të ardhmen, shoqëria jonë do t'ju bëj përgjegjës për dëmtimin që do t'i keni shkaktuar atë dheut. Në emër të Zotit, ne, Peshvin Katolik në Shqipëri, me shumë besim, ju lutemi të tregoni dashuri më të madhe dhe të sinqertë ndaj Shqipërisë e ndaj shqiptarëve, duke na treguar që me vendosmëri kërkoni një zgjidhje serioze e paqësore për këtë situatë, duke shmangur çdo rrezik që e keqja të na çojë drejt një të keqeje më të madhe. Paqja e vërtet nuk do të thotë të mbyllim sytë për anomalitë që ekzistojnë. Nuk ka paqe të vërtet nëse nuk ndërtohet bi drejtësi e vërtet. Ju lutemi të hapni një kapitull të ri në politikën tuaj. Harroni fjalet e forta që ju vetë u keni drejtuar kundërshtarëve tuaj. Harroni gjithashtu fjale që kundërshtarët tuaj ju kanë drejtuar juve. Harroni plane që kishit hartuar për të luftuar kundërshtarët. Harroni edhe premtimet me të cilat kishit mbushur mendjet e ndjekësve tuaj. Jini të sigurt se asnjë shqiptar që e do atë dheun dhe të mirën e përbashkët më shumë se sa të mirën e partisë, nuk do t'ju qortoj apo t'ju akuzoj që nuk keni mbajtur fjalën nëse arrini të kërkoni një rrugë të ndryshme nga rruga që keni ndjekur deri më sot. Jini të sigurt se shumica e popullit ton kërkon prej jush vullnet të mirë për të shmangur çdo rrezik që do të na çojë drejt një humnere vdekje prurëse. Ka pasur raste kur të gjithë ju jeni shprehur me krenari për fatin ton të lumë, që mes besimeve të ndryshme, në këtë vendin ton të dashur, ekziston një tradit bashkjetese ndërfetare në harmoni. Këtë vlerë të rëndësishme duhet të mësoni nga ne. Besimet nuk në kanë darë, mos të lejojmë që të jetë politika, shkak për qarjeje për popullin tonë. Popullin një dashur, inteligent dhe shumë fisnik, e ka memorien historike të largë dhe të afert të fresket, dhe është vetëdijshëm që politika nuk do të arri të përqaj për të bërë keq vendit të vetë e bashkëve lezerve shqiptarë. Zoti ju ndriqoft e ju dhen guxim për të zgjedhur rrugën e drejtësisë dhe të paqes. E Peshvin tuaj në Shqipërinë.